narkotike kanabis. Gjitha detajet nga seansa gjyqësore na i përcjell kolegu Arsen Rusa. Arsen? Një seancë e cila ka zgjatur për afro 3 orë këtu në gjykatën e Krerëtronda ka përfunduar me caktimin e masës së sigurisë arrest me burg për 8 të dyshuar si pjesëtar të një grupi strukturuar kriminal i cili nga Tepelena trafikonte lëndë narkotike kanabis me drejtim Maqedoninë, Turqinë e më pas Greqinë. Sipas prokurorit përparim kulluri të shtetës mes tyre shtetasi Aranit Bita, cili konsiderohet kryesori grupi, për gjithashtu Arben Tristeja, Eduard Haji, Rando Mehmeti, Gentian Rapoli, Elvis Gjonaj, gjithashtu dhe Andi Qiraji dhe Leonard Demira, dyshohet se lëndën kanabis sativa në Turqi e kombeni me heroinë, më pas e silin atë drejt Shqipëris, ndërsa fillimisht për transportuar lëndën narkotike në Maqedoni, më pas Greqi e Turqi, përdore liqeni i orit dhe varkat e peshkatarve në atë zonë për të shmangur kontrolet në rrugë toksore. Kanë qenë përgjimet ato të cilë kanë zbuluar me njëherë, sa për Aranit Bita ka dalë nga qelia e burgut ku kishte kryer dënimin, po për trafik narkotike që kanë zbuluar jo vetëm rrjetin, por edhe përfshirjen e tij sërish në aktivitetin kriminal të trafikimit të narkotikve. Nga Tepelena deri në Pogradec transportohej prej grupit Aranit Bita, se më pas merre nga një shtetas tjetër i konsideruar me kodin Gjoni, e transportonte më pas në Maqedoni, Greqi, Turqi, ndërsa po ashtu është i përfshirë edhe një shtetas turk me pseudonimin Abi, për cilin po kryen hetime dhe dyshohet se ai ka qenë personi që kryen dhe marrveshjet me Aranit Bitën për të sjell apo për të këmbyer dhe shkëmbyer kanabisin me heroinën nëpërmjet Shqipërisë e Turqisë. Është një grup i cili ka kërkuar veçime dosjes dhe shpallje moskompetencës nga krimet e rënda, por kjo kërkesë është refuzuar dhe ky hetim do të mbetet i hapur me akuzën e grupit strukturuar kriminal dhe hetimet do të ndiqen nga krimet e rënda. Po Besi, Arsen, masa e sigurisë që do të jepet para përfundimtarja për ta do të jetë e përbashkët si grupi strukturuar kriminal apo dënimet mund të ndryshojnë në varësi të rolit që ka patur gjithë secili në trafikimin e 580 kg kanabis apo edhe në raste të tjera të mëparshme. Përsa i përket masës së sigurisë, ajo sapo është dhënë në kuadër të grupit strukturuar kriminal me akuzën e trafikimit ndërkombëtar të lëndëve narkotike, por gjithashtu edhe përfshirjes së tyre në një grup strukturuar kriminal i cili ka investitorë, transportuesit, ndihmuesit, vëzhguesit, por gjithashtu dhe personat e kontaktit. Kjo ka qenë në baza ligjore në cilën është dhënë masa e sigurisë për ditën e sotme, ndërsa për gjatë hetimeve që do të vazhdojmë më tej, pasi jemi vetëm në fazën e hetimeve paraprake, po një masë sigurie dhe jo në një dënim të drejtësisë shqiptare, mbetet për të parë se si do të reagojnë edhe vetë personat e akuzuar apo të dyshuar, do të pranojnë apo jo akuzat, do të i mohojnë ato apo do të ketë fakte e prova të reja. Vetë prokurori kulluri është shprehur se ka mjaft provat të cilat do të bëhen publike për gjatë zhvillimeve të mëteshme të hetime, por dhe seancave të tjera, ndërsa sot kërkesa për gjykime e siguruar edhe nga Report Televizion ka vetëm pak pasazhe përgjimesh dhe mënyrën se si funksiononte grupi, por jo mënyrën se si është zbuluar dhe informacionin që ka shërbyer për të arritur në vënien në përgjim të Aranit Bitës, personit të konsideruar kryesori i grupit të goditur në operacionin Uraka 2 vetëm 2 ditë më parë në një operacion përbashkët policisë dhe prokurorisë krimeve të rënda. Kur flasim për reagimet e 8 personave të cilët tashmë janë arrestuar gjatë seancës së sotme gjyqësore, nuk kanë thënë asnjë fjalë, Arsen, kanë qëndruar të qetë, si është zhvilluar seanca për dhënien e masës së sigurisë. Ajo ka qenë një seancë me dyert mbyllur, por televizion ka mundur të sigurojë një foto nga ambientet e sallës ku zhvilluar gjyqi, pasi gjyqtari Bip Ndreca ka vendosur të mos e lejojë praninë as medias as të gazetarëve. Ata vetë kanë mohuar, pra 8 personat e vënë në bankën e të akuzuar kanë mohuar akuzat, kanë kërkuar shpallje moskompetencës nga gjykata e krimeve të rënda dhe prokuria e krimeve të rënda. Kjo kërkesë është refuzuar dhe më tej kanë vazhduar avokatët me mbrojtjen duke kërkuar të dhëna për mënyrën e nisjes së këtij hetimi. Por këto dhëna nuk janë vendosur në dispozicion nga prokurori, pasi ka konsideruar se janë hetime paraprake dhe të cënojnë sekretin hetimor për një hetim të hapur ku dyshohet se janë përfshirë edhe 6 persona të tjerë. Mirë, Arsen, falenderoj për gjitha detajet dhe informacionet që përcolle. Ishim me kolegun Arsen Rusta, shikues të nderuar, në kuadër të kësaj masës sigurie pra që është dhënë nga gjykata e krimeve të rënda. Kalon në burg pa afat 8 trafikantët, të cilë...